Mbi 200 student në vit shfrytëzojnë fondet e programit evropian Erasmus Plus për të studiuar jashtë vendit, theksojnë nga Agjencia Nacionale për Programe Arsimore Evropiane. Këtë të drejtë ka fituar edhe studentja Vjosa Ismaili, e cila ka studiuar në një universitet në Francë. Përvoja ime në Erasmus jashtë shtetit më ka ndihmuar shumë në ndërtimin tim si njeri. Në aspektin profesional, akoma nuk i kam parë rezultatet, nga se sa po kam përfunduar studimet dhe akoma nuk kam aplikuar për punë, por besoj se është një anë e fortë, cila qëndronë në CV-n time, si një përvojë cila tregon shumë për karakterin e një njeriu. Nga Agjencia Nacionale për Programe Arsimore Evropiane theksojnë se deri në fund të vitit do të realizohet 97% e fondeve nga Erasmus Plus. Përmes këtij programi Maqedonia përfiton mjete për mbështetjen e zhvillimit të arsimit, ku nxënësit, studentët, institucionet arsimore realizojnë projekte në suaza të arsimit përmes partneritetit me palët e interesuara nga vendet e tjera. Maqedonia ka pasur në dispozicion pothuajse 5 milion euro nga Komisioni Evropian nga fondet e Erasmus Plus në vitin 2016. Deri më tani 93% janë darë, por ende po bëhen procedurat për nënshkrimin e marrëveshjes për grantësi dhe vlerësimin e projekteve nga afati fundit për programin për vitin 2016. Me mbarimin e këtyre aktiviteteve, presim që mjetet të shfrytëzohen mbi 97%. Si pas ti, në vitin 2017 është planifikuar buxhet më i lartë deri në 6.25 milion euro. Bashkimi Evropian për programet Erasmus për periudën 2014-2020 ka ndarë 14.7 miliard euro, ku përfshien vende antare dhe aspirante. Si pas programit të planifikuar mbi 4 milion veta përfshirë student, nxënës, arsimtar dhe vullnetar, do të mund të shfrytëzojnë këto fonde për arsim, trajnim të të rinjve, partneritet mes institucioneve dhe organizatave në sferën e arsimit dhe zbatimin e reformave në sistemin e arsimit.